Përshëndetje dashumiq, mirë se vini edhe sot në GotaNews Albania, ku do pyesim djem dhe vajza se cila është mosha më e madhe që të dilin takim me një vajzë apo me një djalë. Shkruajtë marrin përgjigjet, ndërkohë që mos harroni të bëni follow, like dhe subscribe GotaNews në YouTube, Instagram dhe Facebook. 100 vjeç. Nuk kam problem. Dilim në 100 vjeçare? Po. Nëse vjosh në jetë gjithmonë. Sa jeni? 27. Mosha më e madhe që do dilja? Po deri në 10 vjet diferencë. Se kam problem, po. Po, a ka rëndësi mosha ime, apo jo? Ska problem, 35-40. Kjo është më e lartë, a? Po. Lartë se 20? Jo, më lartë jo, se më duken si plaga ime, pasë. 50. Yeah. Oldest. 35. Yeah, and I'm 30. That would be the oldest, yeah. Yeah. Is it fetish? No. Any older than that is too old, I think. Yeah. Oh, wait, did you mean oldest or youngest? Oldest. Oh, oldest, yeah, 35 would be my maximum, yeah. Thënë të drejtën, unë e kam zjedhur, kemi shënë moshatar, po nëse do bëj fjalë për sot, diku të mosha 26. Më lartë jo? Jo, më lartë jo. Se kështu? Sepse me gjëra që po ndodhin, ne po piqemi më shpejt se ç'duhet. Dhe prandaj ndodh kjo. Mendojmë pas 30-ave. Më thëmë për djent. Sa duhet ishte që ti dilje në takim me të mosha më e lartë që do dilje? Pranoja të dilje me të? Këtë në pas 30-ave. Maksimale më thosha 24. Shumë se 24? Ja, nuk besoj. Se kështu? Ashtu besoj? Well, diru të 35, maksimumi 37. Sa është mosha më e madhe me cilin të ke dalë ndo njëherë? 34. Me një djalë. Të dashur miq, kemi ardhur kështu në fund të voxpop të për ditën e sotme. Shpresojmë që t'u ketë pëlqyer. Mos harroni follow, like, subscribe GotaNews në YouTube, Instagram dhe Facebook për lajmet dhe gjërat më interesante të momentit.